Shëndetje. Nisja e vitit të ri shkollor është një sfidë për strukturat arsimore dhe shëndetësore, të cilat janë në gatishmëri. Por kërkohet kontributi dhe bashkëpunimi i nxënësve, prindërve, mësuesve për të zbatuar rregullat e vendosura dhe për të sinjalizuar në çdo kohë në rast të dyshuar që të frenohet përhapja e virusit. Prindrit duhet të masin çdo ditë temperaturën e fëmijës para se të niset për në shkollë. Për çdo shqetësim, mësuesit duhet të kontaktojnë me koordinatorin e shkollës, i cili sinjalizon më njëherë strukturat shëndetësore. Ndërsa nxënësit, nëse gjatë qëndrimit në klasë kanë ndonjë shqetësim nga ana shëndetësore, të lajmërojnë më njëherë mësuesin e tyre. Të gjitha institucionet arsimore që sot kanë filluar mësimin, duhet të zbatojnë me rigorozitet udhëzimin mbi masat anti-COVID-19 me qëllim parandalimin e përhapjes së virusit. Strukturat e sistemit shëndetësor janë në gatishmëri për të përgjigjur çdo problematike, si dhe për të identifikuar dhe izoluar në çdo kohë çdo rast të dyshuar. Ju informojmë se situata në spitale paraqitet e qëndrueshme. Aktualisht në spitalin infektiv dhe atë Shefqet Ndroqi po trajtohen 179 pacientë, 18 në terapi intensive, nga të cilët 8 pacientë janë të intubuar. Në 24 orët e fundit kanë humbur betejën me COVID-19 një 59 vjeçar dhe një 78 vjeçar nga Tirana, një 71 vjeçare nga Shkodra dhe një 76 vjeçar nga Lezhë. Ministria Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju shpreh ngushëllimet familjarëve. Ju informojmë për situatën epidemiologjike në vend në 24 orët e fundit. Nga 862 testime të kryera, janë identifikuar 167 të prekur me virusin SARS-CoV-2, ndërsa 46 janë qytetarët e shëruar. Të prekurit e 24 orëve të fundit janë identifikuar në këto qytete: 88 raste në Tiranë, 11 në Durrës, 9 raste në Lezhë, 8 raste në Elbasan, nga 7 raste në Korçë, Fusharës, 6 raste në Kruj, 5 në Vlorë, nga 4 raste në Shkodër, Berat, 3 në Gramsh, nga 2 raste në Librazhë, Tepelen, Bulqiz, Kuçov, nga 1 rast në Kurbin, Mirdit, Kamës, Gjirokastër, Dibër, Malësi e Madhe, Memalijaj. Edhe njëherë ju bëjmë thirrje për të mos ulur vigjilencën. Respektoni distancimin fizik, vendosni maskën, kujdesuni për higjienën vetjake dhe kolektive. Kur dyshoni se jeni i prekur, telefononi urgjencën kombëtare 127, ndërsa për informacione të tjera rreth COVID-19, telefononi linjën e gjelbër 0800 20 20.